Mirë për gjithë ju që në ndishtin në këtë qaste. Si shdo javë, jemi sërishë së bashku në këtë emision dedikuar tërsisht sportit. Futbolit do tjetë në qëndër të këti emisioni, ku sigurisht fokusit do tjetë fitoria e të utës në vlorë nda i flamurtarit. Një fitore me mjaftë vlera nda një kundështari direkt si që është skuadra e flamurtarit. Për të diskutuar rrëth kësaj teme, në studio kam tëftuar kolegun tim të gazetar, Jeton Rejmati. Mi mbrëma, Jeton, dhe mirës në studio. Mi mbrëma për ftesën jeton në vjetë për gjithshme, si e vlerësoni fitorin e të utës nda e flamurtarit. Si që a thash, një kundështar i drejt për drejt i të utës në luftën për mbjetis. Një fitore e vyrë, një fitore e cila nuk ka më vlerë në tre pikve, por do të themi me gojnë plot 6 pikë, pas i merë nda një kundështari që luan të në fushën e vetë, nda një kundështari që është ekipi i flamurtarit. Nuk du të harojmë që edhe ekipi Vlanjat është një ndër ekipët që ka bërë më shumë shpenzime në mërkatë pavarësisë e suisjat mirë dhe e pozitivit që kishte, ka afro një të që është në dërmët mjetë me eksperiencë që është në duro, por që të u të kjo farë dhe përvojës, apo dhe asaj të temi që grintës së futbolisteve, por në bitë gjitha dhe një uisë që kishtë të njërë Magani për nda ekipës këndërshtarë. Në zdo të haruar që ishte kjo arkitekti këti ekipi, ishte Magani që e afroj të letarë, ishte pikër Magani, a e që e ngriti këtë skuadrë. Sepse në sezonën shkuar, e shkuar, flamurtarë e largohë për gjithë ekipin dhe mojë letarë letar tjerë. Dhe këtë lojtar ia afroi dhe më mirë se Magani s'mund të njëjtë as kush tjetër. Por siç e thashë ishte edhe grinda dhe dëshira për të fituar ekipin të Utës, nuk do të harrojmë që Magani bëri disa lëvizje duke futur hodë në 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 lojë, duke besuar eksperiencës së hodës, duke futur në lojë përse seri Ribaj, duke qenë se është një ndër lojtarët më më me eksperiencë këtë Utës së bashku me Progrin apo dhe Markoviç. Dhe lëvizjet e Maganit çelluan domosdoshmë të goditura. Ë po ta shikojmë domun po ta ndajmë dy pjesë para dhe pas ndrimeve, dhe, dhe shkom që loja e ndryshoj, do më loja kishtë një një fëtyr tjetë, do një një marsh tjetë nga jo që ishte në fillim. Pa përshështë që të utabluon të shumë i edhe në, edhe në pjesën e parë, dhe pas të ndodhë që ndrimet. Por që me, me futin e këtyre lëtave, si kur i dha më shumë frymë dhe më shumë energji skuadrës, dhe i bëjë që tari të shumë edhe golin e trepikshit në, në vlorë, një trepikshit cili do të shërbe shumë dhe faktika pr pa diskutim. Një do të vazhdojmë bisedën, por do të ftoj të ndjekim një prononcim të trajnjeri të të utës Gugash Magani në sansën e parë sërvitore në këtë javë. Pra, me njerë pas fitores në vlorë, të uta njësë sansën sërvitore të hënën paradite. Ndjekim insertin dhe rikëthejmi studio. Me njëherë pas suksesit në kupën e Shqipëris 3 dit më parë, për të utën ka ardhur një tjetër sukses, këtë herë në kampionat, ku tursakët kanë marrë dje një fitore me mjaf vlera në vlorë nda një kundërshtari direkt si flamurtari. Për të njërin Magani, fitoria në vlorë nda i flamurtarit merë vlerat të veçanta pas i është arritur nda një kundërshtari direkt në luftën për mbjetes dhe suksesi i njekton shumë më te për besim të ekskuadra për javët në vazhdim. Po normalisht, duke pas parasysh pozitët që jemi në klasifikim, mendoj që kjo fitore me flamurtarën me rëvlerat, sepse lunim për balë një direkt në luthën për në bjetjes, dhe një fitore 3 pikë, unë mendoj që është 6 pikë. Shumë që për një më rëvlerat, aqë më shumë që e morë një skuadre që përmendimin një, një më shumë skuadra mirë, pa vërsi se është në, në këto pozita. Nisu ka kjo, mendoj që kjo është një shtysi mirë për vazhdimin e, e rezultatëve të mira, por kjo nuk do të thotë që këtu ka mëruar gjithë shka, sepse në qovë ne do të mendojmë këtë e me në gjithë të bëjmë një gabim shumë të mëthë. Ajo, ajo që më kna që tek skuadra është që skuadra përveç e karakter që karakterit që e ka të fort, ka kryuar një farë personalitetet dhe me ardhet pra. Pra pikët forta Markovic që është me shumë eksperiencë dhe të regon personalitet në fushë, po është dhe progni që është të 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 me, me shumë eksperiencë dhe me personalitet në fushë. Pas fitore së djeshme ndaj flamurtarit, Teuta në gjithë dy pozicione në renditje dhe aktualisht në banë e 7 me 23 pikë, Ndërkon në ndeshin e radhës, Teuta pret në Nikodovana, skuadrën e korabit. Një mjë në studio, kemi ndjekur prononcimin e tranjerit Magani për televizionin Adrianet. Jeton, si që e theksoj dhe Magani në prononcimin e ti, kjo fitore ndaj flamurtarit do t'i njëktoj shumë besim të skuadra për javët në vazhdim. Unë të thëjë që në e ka fituar që në fillim e fazë të tretë që i bjene o, apo në fillim se, e 2017-ës. Ose, 2017-ës. Ekipi të utës në në që ka gjithë atë shoftë ndaj kuksit, ndaj flamurtarit, në falë ndaj partizanit, ndaj kuksit dhe tiranës janë ndeshjet të cilat nuk i këshin parë më parë. Ka, ka, ka përduar shumë lojë, ka përduar shumë raste, por që fatkesisht nuk kanë qënë sakt uh, para portës. Gjithës si, në momentin që kryon dhe ke mundësi dhe goli dhe vi dhe trepikë që dhe vi, por kjo në vlorë ishte temi ajo përmbyllë asë ishtë duhet e, një ndeshe shumë të bukur. Ndaj flamur të ajtë, të rënjërë Magani e bërë disa ndushime krasime ndeshe të tjera, por që ndoshtë të deri dikua dhe të të pasi edhe hila ishte dhe në edhe dita kështë ishte me problemi, do njën, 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 në njën në njën gjende shumë të mirë fizike, por që lanë edhe ribaj në stolë dhe aktivizet e bjerën, Maganin. Ndëko që një vend të lajka ka, ka zëmë dhe Markovicë, i sa po ardhur së bashku me prokunin i cili luan në në krah. Kjo fitore përveç së rit besimin e shkput pak edhe nga ajo zona e ftohtë e cilit falë dhe barazimit e... ekipi të ekipit të Laçit e ngre të udhën domethënë lën brapa flamurtarin Laçin dhe Korabin. Ka tre ekipe poshtë vetes dhe pozitive është edhe fakti që në javën këtë javësh vjen të udhën luan kundër Korabit, një ekip tashmë mund ta them me gojën plot Iran, sepse matematika e Manoloi problemet okay. financiare, dhe shumë probleme të tjera që ka ekipi e, e logjikisht është i rënë ka në kategorinë e parë. Besimi besimi është rritur. Loja është në rritje. Lotarët kanë për të shfaqen atë më të mirë në tyre dhe ato dhumbti dhe çfarë çfarë kanë dhënë, çfarë kanë dhënë Zoti atë atë që bëjnë në në servitë bashkë me trajnerin dhe me stafin teknik, po i tregojnë më së miri në fushën e blet. Luan lirshëm, nuk është se kanë më atë presionin dhe tensionin e para disa javë që kishin jo rezultati jo së përshënojnë rënjën ka kategoria e tjerë. Mendoni se Magani po merë pikërisht frytet e punës të njësur pak javë më parë, pra janë këto rezultatet e para të një pune mjaftë mirë që po bënë Magani të këtë uta. E, në, në momentin e ditë në parë që edhe Magani të këtë uta u shprej, unë me këtë ekip, së me leonë matematika dhe kam shumë ekip e parë, sepse arri rrë dhe Europën përsej, edhe pse jam në, në të kuste sepse janë shumë faktuata që zvarë nga ne që do të thotë, ai kishte besim plot tek lojtar, besim plot kjo skuadra që do do të ngjitet dhe do të bëte lojë dhe do do ishte ekip që mund të të punë çdo çdo skuadër tjetër. Në ndeshjen me me Partizanin apo edhe me Tiranën kemi kemi pas mbi 5-6 raste të domon tek për tek me portierin që nuk kanë shënuar. E njëjta gjë edhe me me ekipin e Kukës, në humbin e Kukës 1-0 në, në, në sarëm rastet e Kotobellit, të Ribat apo edhe të Mosës, të cilët mos shingore dhe ishin para se të ekipi Kukës të shënonte. Edhe merrte 10 tjetër takimin. Normalisht. Kështu që Magani ka ka besim te këto lojtarë. Magani ka ka ringjallur atë dëshirën për të fituar te këto lojtarë. Dhe për është dhe një trajner që i merr maksimumin çdo lojtari dhe ditë vendosi lojtarët mjaft mirë fushën e lojës. Kjo është ndoshta ana më e fortë e këtij trajneri, por do të harrojmë një një faktor tjetër afrimet e merkatës së janarit. Po, do ndalemi. jeton, e, pam një Teut referuar gjithnjë ndeshjes me Flamurtarin. Pam një Teut të mirë vendosur në fushën e lojës. Pra, goli erdi shumë në fundë, në limit të, të, të shtesës, por që nga minuta e parë, kur të u të lojën, pam një të u të mirë vendosur. Dhe i la pa kapsira kundështarit, pa të i flamortarit, sigurisht rastet e veta, ashtu si se edhe të u të, ma dje dhe mund të shënon të një 2-3 raste të për flagrante flamortari, por kjo është pjesë e lojës. Si gjykon pikërisht këtë të ut, Në, në, në vendosin e, e, e skuadrës si një blok, do thoja. Po të shikojmë edhe së vitjet, të lemë një andesh, po edhe së vitjet, ma teston dhe provon gjë gjithë kohës lotartë. Në ndeshët e fundit kemë pa shkallën që i cili aktivizot si më sfushor, pak para mbrojtjes. Dhe, ju pa qëllim, duke qenë se shkallë është një gjeliri, ka potencë, ka forës dhe ka energi që të vrapojë dhe nuk lodhet, kam menduar ta, ta ta aktivizoj në pak para mbrojtjes së shkatrrës. Duke qenë se shkalla ka ato të themi është me veti apo ka edhe dhuntit mbrojtëse, edhe tendenca e tij është të, të, të largoj topin dhe jo të jo të jo avancoj vet. Do të thotë që ma kanë i luan me vërtetë të, të luajmë me 3 mbrojtës, por teorikisht është me 5 mbrojtës dhe jo me 3. Me me jo me me 3 me më së më është me 5 mbrojtës sepse shkalla pavarësisht se është i pozicionuar në mesfush i ka reflekset dhe e çojnë brapa e kthenë mbrojtje çfarë do thotë Në momentin që të uta ka topin, mos harrojmë që kemi dy krahë, çoft Beçë dhe Kotobell janë kalojnë me sfrshor. Ndërkohë që shkalla qëndron në mbrapa, dhe është një një skem gojja e gjetur nga nga trajneri Magani. Pastaj kemi dhe Prognin dhe Musan krah. Aktivizon si me sfrshor krahu, ndërkohë që janë tipik sulmus krau. Dhe ekipi kjo është ajo e, e veçantë e këtij e kësaj të që ka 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 bërë Magani, duke qenë se si e mundsin. Domthonë, ku je me një sulmues e ke atë nëse skema është me një sulmues ti ke tre sulmues sepse ke dy kraut. Por ndërkohë ke edhe pesë pesë mes fushor. Është një skemë, domun në momentin që e Teuta Sulmon ke ke tre tre sulmues, në momentin bëhet ke i kanë në mes fushor, në mes fushor kraut. Po është një skemë që po funksionon shumë mirë tek Teuta. Ajo, ajo çfarë ma kanë bën dhe është është strikt dhe është i rrept ndaj skemave dhe pozicioneve. I dole të Në momentin që dikush nga lojtarët ndron pozicionet në momentin që nuk duhet, është shumë kritik dhe shumë i ashpër ndaj. Ka pasur shumë raste që janë lënë në stolë tar duke në qofë se nuk kanë zbatuar uh, pozicionet e tyre. Nuk kanë qendruar pozicionet. Kjo do të thotë që në qofë se është një mesfushor që ndër nuk nuk ka sipër se dal në krahun e djathtë, në goshën krahun e djathtë do të jetë diku tjetër. Që thot, fajson dhe letar në krahun sepse është lënë në pozicionin e bosh. Dhe po. prandaj është kjo pikërisht ajo vendosje mi vendosja e ekipit të Tottenham në në fushë. Po, është vërtet. Uh, jeton shikojmë një mbrojtje siç e që shpreke pak në fjallën të ndë pak më lartë, shikëm një mbrojtje solide, sidomos me ardhjen e Markoviç. Pra, i ka dhënë një garanci dhe është bërë lideri mbrojtjes. Së bashku me Hoxhën, kapitenin Hoxha, Markoviç vërtet për jebë garanci mbrojtje. Nuk do të arëm që Markoviç është një ndërletarë në me eksperiencë në ndoshtatë në Superliga. Ka luet në shumë kampionate dhe më nësishmi është ai në Izrael që ka me kampionet e Izraelit, ekipi që rafi Inter. Po është përshtatur shumë mirë te Teuta. Ka të, të, <të> bëjë edhe përshtatja. Eksperienca e tij, eksperjenca dhe mosha bën që të jetë është shumë është më i pjekur sa pjesa tjetër e ekipit, është lojtari i cili jep besim dhe nuk, nuk është se nuk ndjen presion. Luani Çet dhe është mësuar me me të sistem loje. Pastaj në krah ka dhe një lojtar tjetër siç është kapiteni Ustem Hoxhë, i cili jep po ashtu besim në momentin që mund gabosh apo jeni hapë mbrapa sulmosit, e di që Kedi kishat ke mbron në, nga mbrapa. Ndërkohë që Kraut Kota Belli në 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 krahun e majtë themi ka ka hipotekuar atë atë pozicion. Nuk është se nuk rrezikon themi me paqitë e tij ose nuk rrezikon uh, vendin titullarit. Ndërkohë që Risia është uh, Fabi Beçi, i ri i cili e ka nisur si në Moskau, është kthyer në mes fushor Kraut, ka të dhe tani e shohim që Magani i ka gjetur një pozicion shumë mirë dhe po e gojja dhe është një ndër ndër që është më më produktiv në këtë kohë në në mbrojtje Kraut djathtë. Po edhe Nëse se edhe Teuta kishte Maksim në Maksim, ndoshta Maksim nuk mund të themi pasi luan në atë pozicion luan dhe i Iriu Shkadran borshi, ashtu si edhe Erando Hoxha. Po që në këtë moment është në formë më të mirë dhe është goxha i shpejt, oh. ka shpejtësinë që favorizon Fabi Veçi. Po është ajo që tham pak më parë që Magani i gjen pozicionin lojtarëve dhe pikërisht uh, u merr maksimumin aty ku ata japin më shumë për të bërë një paralelizëm me disa sa që thatë që Beqa e nisi në dhe shikojmë si bëjtë krau, po për i balë. Kemi dhe Fajzali, cilë është i piksil mos dhe magani aktivizanë si mesrësha organizatorë. Në momentin që ka nevoj e luan lua në kratë tarikë, do më dy dëlletarë, temi regjizorë, dhe kërë që gjithë e kipë luan me një e luan dhe me, me Fajzali, pasë Fajzali dhe ka aftësi shumë mija teknike në kontrolën e topit dhe në, në hapen e e lojës. E përdojrë dhe këte, edhe pëse është i e kalon në, në mesrëshorë qëndrë, kemi parë që edhe ndoshta musën nga nga mesfushor krau sulmus ka ndoshta kalon edhe në në pikë të parë në momentin që ekipi ka gëd, në goditje apo në momentin që duhet të sulmojmë me shpejtësi të del musa le, musta, le uh, sulmus qendra. Kështu që, që i merr më të mirën lojtarëve domethënë ato që ato lojtarë që kanë dispozicion më më të mirën, mundot të të shkruaj të marr më të mirën atyre të, të që kanë dispozicion. Pa diskutim, prandaj dhe jo më kot uh, Gugash Magani është një ndër dy tretanierët absolutisht, pak dhe në përmendimin tim, ndër të njërët më të mirë në Shqipëri. Jo vetëm punëtor, jo vetëm punëtor, por edhe te për rezultativ në skuadrat ku shkon. Te këte uta, sezonë në shkuar. Dhe jo vetëm, mos harrojmë këtu e mori tiranën para disa sezonës një moment Tiranën do dhe 12 pikë largë vendit pa fundit. Rezikon të të bindë nga kategoria? Në këte momenti që flatë ishë pikërisht në mërkatën janajtë. Në këte momenti pothuajse në një paralizë me këtë me, me këtë javë që jemi këtu. Dhe të gjithë janë në çuan e tren, sepse ishte 12 pikë larg nga vendet fundit. Ndërkohë që moi 12 jetë fitore radhës. Pra rriskon, pra merr përsipër përgjegjësi dhe Asho kjo është për ndatorin. Karakteristik e e një trajneri Uh, punëtor dhe ka besim dhe më tek, tek aftësit e ti një, qka ka, e ka ndëruar dhe thënë, sepse një ka dhe në resultate një besit me Markovic me mbrojtsin, qëndër mbrojtsin po? Tha është personi ose mësak të anije më i mëj mirë që kanë punuar në këto 15-17 vite eksperiencë, që karier. ka karierë. Dhe tha, për disarë që një, ditë si me se cilë nga lëtarët, nuk si një me njenë, si si me tjetën. Është një një, dhe... Për është komunikusë dhe... Për shtatët dhe tipit dhe... Karakteristikave po që, thua, që ka shdo lëtarët. Po, është e vërtet. dyta, bën humor me gjithë, por është strikt, thasa moment që është sh që është me ka shumë kërkes logarie. Dhe mbi të gjitha është profesionalist në maksimum. Disi të punoj me, me se cilë disi të punoj me skema, disi të punoj me, me themi ato për se cilë në ndeshe, për shdo lëtar ka një themi një, një udhëzim ka, ka, ka një skemë divizant. vete, ka një skema vëshant. Për shemë, në ndeshe në me flamur të arën, a i se cilë të lëtar të udhësa, ke në krak x lëtar, ke në krak të, të tjetën, ti ke për dhe e, ajo që favorizon sulmusin e vlorës së shpejtësia ndërkohë që do të lishti nga mbrapa sepse ai më është shpejt edhe pse ai më sfushor do të ngjomosh nga mbrapa ndërkohë që sulmusi tjetër secili do dhë ta nga një nga një këshill posaçme për letrat kundërshtar. Shikojmë dhe një mesfush që harmonizon mjaft mirë veprimet midis mbrojtjes dhe sulmit. Pra është një ndërlidhje e shkëlqyer dhe duke u shkruar gjithë kjo skuadër në një blok të vetëm, besoj se besoj se edhe ë bëhet shumë e vështirë për kundështarin si në aspektin mbrojtës, për ashtu edhe në aspektin kur kundështari është në ofensiv. Po të jedhëm një sy në sushës, në qofë e në formë për sigurinë në mbrojtje, në më kemi lotatë të tipit kalibrit hodo, dita, kemi hilën, është papa jartë nga të janë që i një lotatë me eksperienzë dhe gëgja e mirë, pavërsi se nuk ka gjithë vrapsirë, sepse skemat e maganit apo jo të magan, po, po skemat që po luan të lutu tani ndoshta e penalizojnë shumë më së fëshore, sepse luan vetëm dy më së fshat dhe më krahat. ë nuk të harrojmë që luan në mesfushë është aktivizuar dhe Faizal. kemi edhe një lojtar mbrapa themi pak para mbrojtjes siç në pozicionin e shkallës është dhe Shkodrani Sykaj. Kështu që Teuta ka një ka një organik tani pothuajse si të kompletuar. Ndoshta i mungon lojtari gol, lojtar tipik sulmues zone, Po që përbënë mos mirë një këtë të tyrë sëllëmusit që ka dhe sëllëmusit e krautë, si musta dhe po dhe progni dhe riba së bashkëm e madhanë. Mendoni se edhe progni sigurisht një rritar me mjaft eksperiencë që ka luetur me skuadra elitë në kampionatin shqiptarë. Dhe vetëm. Mendoni sigurisht edhe jashtë Shqipërisë me se progni, pra loja e prognit do të një rritje të këte uta, pasi do, do, do të përshtatet më mirë me grupin. Në ka javën e javë njavë, loja e progni është në rritje. Po të shukëm ndeshën e para funda, po ndeshën e kupës me, me shkodrën, në gol ishtë një, një një gol për, për katalog, një gol i cili mund të ashtë shikosh dhe të knashtë të serë. një gol i cili dreblon dhe, dhe futën e zonë dreblon dhe dy të rëmbrojtës dhe godet atë në kranë tjetët, në kranë të portjerit. Nën eksperjenca që si edhe ajo vetbesimi që ka ky lojtar jep goxha besim edhe qetësi të tutës sigurisht. Sepse lojtari i cili ka luajtur me ekipe si Kuksi, ka luajtur me ekipe si, si Skënderbeu me Vlorë apo edhe në Azerbajxhan dhe shumë shumë vende të tjera do thotë ka ka një ka një eksperiencë, ka një bagazh shumë më tepër sa kanë lojtarët tjetër kampionatit tonë. Dhe kjo jep një një është një plus. Pra fagot, një është një garanci më shumë për të utën në javë për për të njëjtën mekan i cili nuk ka në momentin që hedhë telefonin në fushë nuk ka nuk ka, nuk ka pësit, kësit, kohën, brab, të kthej kokën mbrapa e hodha apo pse do ta pse do ta hidhja, këtab, të hidhja këtab, të gële, tjetë, këtë apo të hidhë diçka tjetër, diçka tjetër. Ai është leta i cili të jep besim plot. Katër ndeshje ka zhvilluar të uta të paktën në kampionat. Pa përfshir këtu dy ndeshjet e kupës me Vllaznin ka marr 7 pikë, duke shënuar 2 gola dhe psuar 1 atë ndaj Kukësit në Kukës. A mendoni se Uh, ose më sakt, uh, a mund ta themi se tuta është uh, një ndër 2-3 skuadrat më në formë për momentin në Superligën shqiptare? Je ktim ndimi i eto jetën... nga loja e zhvilluar, besoj që është kim... Edhe nga rezultatet, jo vetëm nga loja. Tanis, nga loja e zhvilluar, po ta them është ekipi më i mirë. Për nga rastet, për nga atë që ka në fushë. Kujtojm ndeshën me Partizanin, krye pa fund, ndeshën me Kukësin, gjithashtu ndeshën Tiranë dhe fitoren në në Vlor. The thot ka ka krijuar një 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 ekip i cili luan me skema dhe skema të bukura, skema të cilit kënaqen të tifozët, krijon dhe raste janë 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 për luan rrës, një futboll si, argëtus për sportdash. Për për sportdash të po. themi ke shef ta shohësh të skuadën krahasim me me ekipin që pam në 2018. Do të në fundin e dy fazave e para. Po, po. Dhe kjo jo jo për jo për fajt lojtarëve, por ndoshta edhe ndrimi shpesh të trajnerëve sepse të ndrosh katër trajner brenda dy muajve nuk është nuk është pak për një ekip. Është vërtet. Dhe Magani ka arritur që të që të thashë sa më, më të marr më të mirë dhe të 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 fokusohet më shumë tek tek këto që ka dhe të ti të nxjerr atë çfarë din të, të, të japë më shumë. Ë uh, jeton uh, për të rikthyer sërish tek kronika e ndeshjes uh, flamurtarit të Uta. Uh, Qërë vendim ke për episodin më, më kritik të kësa ndeshje, pikërisht në atë 11 metrës të dhënë filimisht nga të njeri nga, nga arbitri kryesor dhe pastaj po nga uh, arbitri u tërhoqë si vendim. Pra, uh, cilë është opinioni u e, ishte apo si ishte 11 metrës? Më bësë që arbitri nga boj në dhënë e këti 11 metrës në filim, po që akurizhoj me manullim e ti po të shikojmë ndeshën arbitri edhe pse mund të ishte afër në distancë. Ishte në distancë, por pozicioni i tillë i mbrojtësit jepte edhe ne, që pam nga televizor në momentin e parë të jep atë imazhin apo duket sikur ai e ka prekur. Dhe është penallti. Por portieri, por, por ai mbrapa portës, arbitri mbrapa portës, Zan e kanë më të çfarë sepse e kanë e kanë diagonal dhe e shohin e kanë më më pastër më pastër shikimin ndaj ndaj këtij aksioni. Kështu që këshilla Ksh, apo dhe sugjerime që dhan ai bra, për të arbitrin mbrapa portës dhe Ansori bën që të të hiqet ky vendim. Dhe beso ishte më i drejtë pasi edhe më vjen letra që ishte për të dhënë 11 metra. Dhe lotate flamurtat, e flamurtat në momentin e parë e pretenduan sepse nuk dha 11 metra, por që më pas edhe ato vetë e kuptuan se ishte penalti. Po në përgjithësi gjykimin e Jeminit si e vlerësoni? Shko. Gabim me kaq gjithmonë. Jo, them që, të më thënë, a mund të këtë ndikuar, apo jo në rezultat? Dhe së që ndikuar në rezultat, i vetëmi i rrasë i dushim që shkipë, pasaj gjithë gjukimi ishte përthuj se i perfekt, i vetëmi i rrasë që mund të, në qofë së dhe të penaltin dhe gabon të rëndë. Por sa është gabon një fillim dhe korrigjën në pas, duke hequr të 11 mëtë metrës. Edhe përse kjo në dësat ato që dira që ndodhë bërë në një ndeshe, me jep një mëtë metrës në ashtu si që përshkonde loja, pasi ishte gati minuta e tret shtese e lojes, uh, ju jeton besonit tek Ajo që ndodhi, pra tek ajo mrekulli do të thojë er, unë. Saqë un, edhe letrat e tubës nuk e besonin. Edhe letrat dhe stafit vet nuk është e kërse besonte këtë pavarësisht se në fillim shkuan dhe ishte pretendime për pikë, por si shkojnë ndeshja duke qenë edhe mund të psonin, siç e thanë mund të psonin edhe golin, edhe mund të mundeshin. Ashtu si mund të shënonin. Por fundi ishte surpriz, besoj se ishte surpriz dhe, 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 dhe për ta, dhe për ta, dhe vet, ai goli i Tarik. Pa i, dhe fati i Busheshi të utës në këtë takim. Në këtë i, I Busheshi dhe Tarik, edhe vetë ato e, e, janë konsciente për këtë, edhe vetë letar dhe staf e din që ishte një ishte një fund i bukur. Do të thotë bosh një hak ku Tarik bëri më, më gjë më të bukur, domethënë se edhe pas ndeshjes shpesh që është një gol që do të mbajmë më shumë gjatë. Patjetër, një gol në minutën e fundit dhe shënoi themi një fush tepër të vështirë, kundërshtari me ambicie maksimale. Kundërshtari direkt dhe në sekundat e fundit ndeshis, dhe dhe të ndeshës, edhe i dha tre pikë ekipit. A ka përgjithësi trajneri duro në këtë takim, në këtë ndërsimin Në, në këtë tim jo. Nuk mund të t'i vesh përgjithësi. Një trajner i cili më ka dhënë ditë para apo të çoj vetë një javë para ndeshjes, sa kohë ka trajner të njoftë tar, sa kohë ka trajner të bëj start të, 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 të Dhe sigurisht një trajner që sapo vjen me këshilla dhe këshillohet me stafet e mëparshme apo me drejtorin teknik, Dhe i sa ti njohën më mirë vetë lojtarët që të ve, i të më i këtjelët. Së mund të vesh për gjithë si të, të rënjë e duar për katër ditës të viti. Që fa mund të njohë fa i që mund të marrë nga tole tanga për katër ditë. Kështë të rënjë e duar bëse bërë shumë mirë. Edhe në atë ndeshë në atër shfarë. Me dhe ndrim, që odhe me ndrimi, që odhe me skemat që që u bënë në fushë, bërë gogja Barazimi i Lachit dhe sigurisht fitoria e, dre e drejt për drejt e të utës me Flamurtarin, këtë rival të direkt në luftën për mbjetës, sigurisht ka siel një, një lojt qetsie dësoja në kampin dursak, pasi është shkëputur 3 pik nga Flamurtari dhe 2 nga, nga Lachit. Si e shikon uh, vazhdimin fundë. e kampinatit për të utën? Po të shkën fundë të tabeles, kemi vlazmin, Vlaznin me 27 pik, është të uta me 23, Flamurtari 20 së bashku me Lachin, që shkon nëse ka bën 21 me 21 me, me, me po me Brazim ndaj Kuksit me Kuksin po dhe korabi që është po korabin e kemi po thosë të rënë vetëm matematika e mban lojë nëse ka bën 19 pikë 11 pikë ka korabi vetëm matematika e mban lojë matematika po që matematikë besoj është matematikë pa llogori e korabit pasi nuk mund të diskutojmë edhe mbas në basë ndeshës kë vetëra një është gjuhë që jemi të rënë, e pranë pasi s'ka më finalë sa është i rënuar. Po, uh, dhe ku që, Teuta me këte fitore u shput tre pikë, por zë të arrej me atë që thamë që në ndeshën e ardhshme ka me me ekipin e Karabit. Pra, logarit edhe tre pikë tjera? Pra, mua po, nëse do, nëse, do të marrë të marrë tre pikë nga Karabit, do ishte jo, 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 dhe po... Do man, pra, shvresoj e fitohën në dhe Jo, vetëm fitohën, po edhe lojët e bukër që ka marrë, po edhe bazimin me... me partizanë dhe, dhe kualifikimin në, në, në gjusën finalit kupës. Pas, jeshtë një kundërshtarit cili nuk, nuk ka motiv që të luaj. Shetrit. Pas, jeshtë një cili nuk nuk merë të ardhë, nuk ka të ardhë, është një këndërsa e nuk paguat dhe, dhe letarët paguajnë po vetë për, të, për transport në dhe për dhe për djetët. Në që sa ta nuk paguajnë nga 2 maj lekë që të paguajnë, sepse roga nuk manë dhe paguajnë nga gjepi vetë, ndëkor që së paguajnë. Kështë që besoj që të vëtë ka dhe 3 pikë të... Kjo është këputje e korabit jeton normalisht, kjo është këputje e madhe, pra si që thatë dhe ju pak më parë që nuk kam atë motivimin e duhur, a mund të Uh, mund të ndikoj edhe për prishen të... dhe një farë mënyrët garës pasi në kontekstin që me, me një ekip caktuar luan më fort dhe me një ekip tjetër uh, taj, është më i... luan Ndon të kem këto paza që luan, më themi pazar, po gazën këto të luan edhe për dikët diktjetër, por ekipi tjetër, nëse sepse kanë ndodhur ndodh gjithmonë që, gjithmon që nj një ekip uh, shpërblen një X ekipën ndaluar ekipin tjetër. Ndodhet edhe në kampionatet më të forta europiane, s'po ndodhen në Shqipëri. Këto distanca, këto diferenca e bishin pish, garën. E në sezonin e shkuar, nëse ju kujtohet Tërbunin i Rën, mund 2003, para ndeshjes direkte, çdo thotë jep te titullin. Po. Mos harrojm. Po Ballshi, Bylus i rën, shkon dhe mund të pari, bazon me Partizanin në Tiranë. që i, i, humbet një mundësi tjetër. Dhe pse ndodh? Po prandaj thash, prandaj thash. Dhe, dhe pse ndodh? Qe... Ës ai që tha ju, sepse i impenjon. Momenti që momenti që i rën dhe s'ke çfarë humbet dhe dikush diçka, më të ndeshë dhe afër maksimumin. Mund të rrihesh të rrit, mund të, të mundin sepse janë më të fortë. Kuptoj, por çti do të bësh maksimumin atë ndeshë, ndërkohë në një ndeshë tjetër bën sikur luan dhe toleron sepse tashmë i erën. Dhe pra nuk është mirë, krijimi i këtyre distancave nuk është mirë. Ndikojnë dhe ndikojnë për negativisht në po shkputje të tilla. Si në misis, rastin e kreut të renditjes, ashtu dhe në fund. Pa të mështë ishë vetëm një korap, se po të kishën dy ekipe si që ishën vitën e shkuar, do ishte problem pëse, pasi alansa të dijen. Alansa ka ndodhën gjithë I le barse, kemi pa dy vitë që la Barcelona ndeshën në Deportiv La Caronjes, nuk, nuk për le krabi ndeshën, për thejmë e kukësa për së Kuptoj për të rikëthyër edhe të këndesha e Mesjavës, ku Teuta arri një sukses uh, mjaftë rëndësishëm, duke mundur vlasnin, pra duke përmbysur atë fitore të uh, vlasnis në shkodër para dy javësh, me një fitore mjaftë bukur 2-0, dhe aq më tepër që erdi në, në 2-3 minuta loj, erdi në 2 gola. Si vlerëson dhe këtë sukses të Teutës, dhe uh, pati shumë kontestime edhe nga të trajnjeri i vlasnis, armandë të, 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 të and, për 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 Në fakt për penaltinë të dhanë. Cili është opinioni uaj? Po, But... Të bëj pak histori me po? Oh. me gjysmën finale. Të Uta ishte në Sigapon hera 5 e shkonte në tentonte gjysmën finale të kupës. Edhe në të gjitha ndeshjet që ka humbur në ndeshën e parë, është kualifikuar. Në deshët, dhe në të gjitha ndeshjet, domethënë në dy ndeshje që ka fituar, ka fituar 1-0 në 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 Durrës apo edhe në Trasfert dhe ka humbur 2-0 në ndeshje tjera. E, ishte domethënë ki vazhdon te historia 1-0 humbet dhe fiton 2-0. Fiton 2-0 dhe fiton një 0 dhe humbet të dy zero. Domthonë ishte përse ishte hera, domthonë her, hera, hera 5 që mund të përsëritet. Do përsërit përsëri. Në Shkodër humbet 1-0 dhe fiton në Durrës 2-0. Dhe kontestimet deri diku ishin të drejta të Cungut, Cungut. Por nëse kryesori do të jepte penalltinë e parë që ishte në rastin e Progut, i cili u pengua në zonë, u godit më sakt dhe ajo ishte penalti që duhej të dhënë, dhe kryesori e la la të vazhdojë Ndërkohë, për shlyer gabimin e bër. E kompensoi me një penalti të paqen. Penalti e paqen. Nuk mund të themi e paqen pasi edhe kontakti nuk është se ishte, por jo për penalti, do të man... varet nga mënyra e interpretimit. Për mua ndoshta nuk është, por për, për dikë tjetër, më vonë se për të tjetër, del pazë, nxjerr dorën, pavarësisht se lojtari është konsiper, tim ke zënë rrezën dhe urzova. A rast tjetër që u kontestuar ishte dhe goli i dytë që, që u mor me dorë, dorë. sipas të njëjtë sungu. Sipas njëjtë sungu, por që edhe në vitin më vonë pamë se ishte kap nga pjesa e Po ka qenë dora e mbyllur. Dora e mbyllur dhe nuk është nuk mund të quhet uh, faul. Pa në atë moment edhe vetë sungu sa shikoj, edhe mund të zitom sepse unë e shoh nga këtu dhe emocionalisht them që është e vërtetë. Edhe apo se dha sepse jam trajneri i ekipit të humbi. Po as më tepër te që loja po shkonte drejt fundit. Pa, pra Cungu ishte ishte pranë arritjes së objektivit. për 3 minuta edhe kjo është pak e rëndë normalisht. Dhe goli parë, penaltia, oke, okay, u dha. Por goli dytë nuk është se prisin, ato u përgatit në ndoshta... Të pak të në pështes. Moralisht dhe për shtesë, dhe po, po mendoni në... Në me në, në blonë si si, si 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 më të shkoni në shtesë. Në që goli i dytë, i prog në cili ta që ishë një gol shumë i bukur, në pas pasit të tonë nga, nga Musa, hyrë në zonë dhe dhe 2-3 dhe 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 jo ja të themi që mos ti ulin vlera të ekipit të por më, po më shumë ishte letar të Shkodrës, por më ishte për merit të të Teutës, të Teutës vetë promovë. Si i shikon tre kundërshtarët e Teutës në gjysmëfinalet të Kupës së Shqipërisë, Tiranën, Skënderbeun dhe Beslidhjen? në një prononcim që dha trajneri Magani pas suksesit pra ndaj Vllaznis u shpreh se ë uh, vet ai personalisht nuk ka preferenca. Pra i konsideron Shra. të treja ekipet pa, të barabarta. Pavarësisht se shprehet nuk ka preferenza të të të, të ekipet të duan uh, beslidhin, sepse është një kategori më më poshtë. Por do të kuj kuj kujtoj që në mesorën e zhvilluar ndërmjet të udhës dhe Beslidhes, ekipi Lezhjan fitoi 2 me 1. Mos harrojmë edhe dy eliminimet që i bëri Partizani dhe Flamurtari. Pa, dy se ekipet dy ekipe dhuy... themi me emër dhe ekipet të uh, superiore. Pretendent, sidomos Partizani De pretendent ekipi, për kupën. Ekipi, ekipi në Veslidë se kam dije disa ndeshje ka disa disa lojtarë me ngjyrë që janë shumë shumë shpejtë shumë mirë. Pa ti do të besa kuptova unë, do të preferon të Magani që <coughs> të shmangur Skanderbeon, të pak të Skanderbeon, po dhe Tiranën, me eksperiencët e peshtë... Dhe jo vetë në Magani, të të por ta sigur që edhe daja me josën dhe preferonin... Në... Beslidhin. Beslidhin. Dhe për të ashtë, përvesë faktin që është një, një kadrurim e porhe, rrëdhin mishtë, të themi disbalansa ka, pavërsi që ka një ekip një edhe ekip Lezhjan. Ndërko që besoj që edhe në kupë, qofsha e gabuar, do ketë edhe këtu alancat. E... U përfol shumë në ndeshjen Kuksi Tirana. E ajo i iku pastaj, po thimi, po themi çal alancat shof, pritën këtu. Un pavarësisht kush del dhe kush kundra kujt, un shoh Tirana në finale. Po ku e bazon këtë jeton? Në kuptimin nuk është çështja e alancës, por uh, ende pa u njohur me shortin fjala vjen ky det short i lir short i lir dhe mund të jetë Tirana s'ka bërë. Mund të shkosh ti lirë, mos. Jo, jo, mund Kemi rastet kampionatet evropiane, kemi Champions league apo edhe kampionate shumë kupa shumë të rëndësishme që hidhen hipoteza për manipulime, jo ngrofi, jo ftofi e Goglash, të themi tani për katër ekipin në Shqipëri. Un po them se për mendimin tim Tirana është në finale, pavarësisht nëse luan me Skënderbeun, me Teutën apo me apo me Veslidin. Jo e kuptoj po them që normalisht do un, un shikoj një kalendar të, të Utës Skanderbeu kemi tre tre sezone rresht fiton humbet në kampionat në kupë 1-0, 2-0 me Laçin, të fiton nga 4-5-0 me Laçin, po me javës tjetër. Nuk ka shë Skanderbeu si para 3 ditësh dhe mbas 3 ditësh. Ndërkohë që humbet 1-0. Si, jo, le të shpresojmë me, me, jo, me qëtë që të thatë Skanderbeu, mos e shpresojmë. Për të, shpresoj, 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 të mirë futbollit shpresoj të mos jetë ky skenar. Pavarësisht se Mos tash urojt mos ndodh kështu. Por që fatke si shka ndodhë, nga eksperiencën e pashme ka ndodhë dhe jo më... Jo më lak se para dy javësh me apo 10 ditë të skuqshin ndeshën me Me Kuksin. Kuksi i kthen ndër rezultat, jo, i kthen rezultatin në Tiranë nga 1-0 1-2, me kusht të dalin bazë, më duke mësirë të titullar dhe me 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 pretekstin se janë për kampionat dhe smitë të sanë kupa. Po, normalisht, jo, bilës drejtusit e klubit e pretendonin edhe kupën, për të qëndë sinqert, por kuksi që so, i këtë ndërin në janë, i në ndërin. E të uta në fillu me nisi për kupat e Europës, po tani flasin për mbjetes, apo pa vërësisa asaj që a thonë dretusit dhe që fa thonë tra njërët, e shë tjetër që fa jepet në fushë, që fa bët e, në tapet. Normalisht, mostiri a shumë titularve, normalisht, no, ajo... Në momen që e, s'kete titular, edhe... Tjep të pak hi e dyshimi, hi e lidur dushimit, me... Po të tjep po të ka shumë faktor që brenda ditës, po të i këthejemi baseve sportive, i kësi dhe më brazimi i kukësit me të janën, ishte në, në rënjë, dhe desa u hoqë farë, brazimi kishe rezultat sakt. Po u është fare si ndeshje, po. U është fare sepse Por... dish më tashmë u dinte rezultati te Brazil. Që... Mund të mund fitonte atje ana, gjithsesi. Jo, për të arritur tek nuk e... i prishin, nuk i prishin skenat. Ndërkohë ai që, që i prishi, i prishi pak skenat dhe, dhe ato hanësimet ishte ekipi i Korçës që fitoi me me Laçin, duke u kualifikuar. Po që tashmë besoj që Tiana është në finale, pavarësisht me kë i bie. Jeton si e shikon atë fitore të Skënderbeut ndaj luftëtarit, një luftëtar tepër tepër kompakt në javët e fundit dhe shkërmoqet në Korç. Shko. E, ekipi i Skënderbeut po të hedh në fush stolin, pavarësisht ndoshta ka pasur ulje ngritje apo ndoshta disa ndeshje jo të mira me ekipin e rezervë arrin të mund gjithë skuadrat e tjera. Po ka qenë një kocë e fort, luftëtarë për të <coughs> gjithë skuadrat. Po për eksperjenca, ndosha eksperienca e korqarve, individet e ekipit të Skanderbeu ekipi dhe bënë që ekipi i flamurtarit mos e gëziton dhe ndesh. Kemi letarë që të rinjë në stëllit që gjëgjë më zaka tani, që farë që farë në presim që të bënë letarët e, e ekipit të gjërkasës e luftëtarit. Sa po ndijet dora e dajës, pasi ka rritur vetëm suksese? Një barazin mos ka bëj ka në kup dhe Sla, i ka rritur gjitha fitore. Ndoshta ajo që kishë nevoj, ju ndoshta për ekipi korqarë kishë nevoj për motivim. Dukë që nëse disa vite a është kampion, kampion të Shqipërisë, kupat e Europës, kualifikimin në turin në, në grupën në Europa League, janë disa gjashë, ku arri një, ku janë një, një po ti me ndonë se në fazën e parë, Agostinili nuk, nuk di të ndoshtë të motivoj, të motivoj që duhet le të atë, ashtu si që përbën daja, daja, që përbën edhe daja, ashtu si më Algani dhe jo, sa ndoshtë edhe duhet, disa të një janë, më të mirët, absolutisht, më të mirët e, Dhe daja pikrisht kjo është që bëndaj, motivimi dhe punimi me, dhe punon shumë me letajtë. Parazimi i kuksit me lachin jeton, mendoni se, se është një shenjë për kuksin, se nuk do të ruaj ritmin e Skanderbeut pasi nga gjithë kësa pik... tërmuse gazetarve dhe e, e specializve, e, realisht kanë qënë pak skeptik në javët që do të, të vinin për kuksin. Pra, e, do të ndjekë atë e curi që kanë ndjekur edhe kampionatet e kaluara. Pasi ta themi Kuksi gjithmonë ka qenë pretendent edhe pa dy vite Kuksi deri në nëse zgabon 5 apo 6 javë ishte në vend parë. E ndronte me ndron, Skënderbeu por ishte në vend parë. Mendoni se kjo është pika e thesës pra ndoshta, një, një, një ndoshta ndoshta një augur jo mirë për Kuksi. Ndoshta përsëritet për don riperseritet ajo histori e mëparshme ku Kuksi Ti vet çfarë mendimi ke? Mendoni se jemi pikërisht në këtë në këtë përsëritje historie? Pa apo rastësi? Pavarësisht dëshqies që kam të afi ka të kuksi, e themi që kohë që është me ekipë më fort. Po ta ashtë nga lotarë që ka. Po edhe një të një si dajë, pa hunë bërë mërita të dhe... Nuk është duhet vlerësoj dhe në por që daja dhe ekipës kanë dhe bete më fort se si ekipë kukësit. Ekipë kuksit ndodhe të tu falë një lotari. Pero pejë që besojë. Ka shënuar vendimtar. Është lojtari i cili në një gjysmë rast jepet, ai e bën dy raste një. Do të shënon. Ka, kuqsi në ndeshit me Vllaznin, me Partizanin dhe shumë të tjerë, një rast ka pasur ta ka shënuar. Dhe kjo fal Kroatis. Është lojtari ndoshta është në moshë, ndoshta lojtari i cili është në perindim të, do të përfundim të karrierës, por që është stabil dhe është taka konstante, është lojtari i cili shënon. Nuk do të thonë 90 minuta aty ku sta pretendet, ku gjithë e, E, që e në, këte, këte për bale, e në, në fituar, të mbyllë këtë këtë përbale, e ishë në gol në fitarës që ndodhi me ekip e Shkodët në Shkodër. Dhe në kohë që s'këndër bërë bëse ka organikën më të kompletuar në Super League. Si shikon uh, luftën më tash për drejt kreut apo drejt fundit? Ku me ndoni ju se do tjetë lufta më ashpër për në fund të kampionatit? Po besoj që... Kë shikon fjallavje në fundin e renditjes, uh, skuadrën përveç korabit, kuptohemi që duke si e rënë, Uh, skuadrën që ndihet më e rrezikuar sipas te. Unë ndoshta deri para pak ditësh ishin dhe mjet të parashtëm kra, me themi Laçit bashkë me Tarit. Por marrën durës sigur të themi më ngro pak ajo ndoshta e paqitë që mund të bëjë ekipi i Flamurtarit dhe fusin bashkë me Tobutin dhe Vllaznin. Do të nuk është pra vllaznin që Edhe pse Vllaznia ka 27 pikë, 27 pikë, por është vetëm pik, po 7 pikë, po pik, janë 7 pikë. Ndeshja kanë deshë drejt, kanë deshë akoma, domethënë. Të Vllaznia do luajmë me, jo sigurisht kampionati është i gjatë, por do luajmë Flamurtarën, do luajmë Ilaçën, do luajmë Teutën dhe janë rival direkt. Edhe 7 pikë si janë pak, domethënë. Po gjithsesi, edhe i si bie që Vllaznia të <coughs> humbi gati 3 ndeshje dhe 3 ndeshjet i vjen Flamurtar. Jo, në momentin që e rlef Teutën, fiton Teuta, shkon 26, ajo Vllaznia është sh 27. Atë duhet parë kjo, apo në momentin që fiton Flamurtara me Vllaznin, shkon 23 dhe, dhe janë 4, kanë më 7. Është janë janë skema, janë llogaritë të cilat vetëm në 2-3 javët e fundit mund t'i bëjmë ne, duke parë dhe i bën, i bën mund t'i bëj secili, si duke parë dhe në ditën e tabelës. Pa. Pasi në fund dihen ato tolerimet, dihen ato lëshimet apo edhe ndoshta edhe favoret, në moment që dikush nuk ka një një objektiv të caktuar dhe edhe toleron. Ndërkohë që në kreu të tabelës në mes Kuksit, Skënderbeu dhe partizanit, besoj që do jetë në mes Kuksit dhe Skënderbeut. Pa, në një farë mënyrë e shikoni edhe pse Partizani ka kanë një gojë të mirë, ka lojtarë të shkëlqyer. E Partizani jashtë dyshës kryesore le të themi. Nuk se nuk fiton me rivale direkt. Ti mund të mundësh korabin, mund të mundësh mund lamurtarin, po në çfarë se nuk mund rivale direkt, nuk është nuk nuk mund të çuash domthonjë një është proper, kanë kuksi dhe s'kanë kanë mundur. Në çfarë nuk mund këto dy që ke mbi në tabel, detyrimisht është është më vështirë domthonjë para kalimit. Fiton në të dire në durës, u zhvillua dhe një ndeshje që ne ishim prezent, midis korabit dhe vlasnis, ku korabit në këtë ndeshje luan të si pritës, përshka këtë mos licensimit të stadiumit vetë në ana e Federatës Shqiptare të futbolit. Ne do të ndjekim kronikën e përgatitur rrëth këti takimi dhe do të rikëthejmi sërish në studio për të diskutuar diçka më shumë rrëth kësa ndeshje. Atër, kronika e përgatitur. Stadiumi Nikotovana i Durësit ka qelur të djelën dyër për ndeshin Korabi Vlaznia, ku Korabi luante si pritës për shkak të mos licensimi të stadiumit të ti nga Federata Shqiptare Futbolit. Korabi Peshkopis i njitur këtë sezon në Super League, i ka luajtur të gjitha ndeshjet e zhvilluara dhejta jashtë fushës e ti, duke luajtur sa në Tiran, Elbasan, Lach dhe së fundi në Durës. Kjo sigurisht ka reflektuar edhe në rezultatet e skuadrës, që pas javës së 22 gjendet e fundit në klasifikim, madhje shkëputur me pik nga skuadra ma e afrë. Laznia nuk e pati të vështirë fitoren që me nga një gol në se cilën pjes loja arriti të merte tre pike në durës, duke ju larguar disi zonës ëftot të renditjes. Korabi nga anë ati dha shumë pak për të marrë qofte dhe një pikë për balë Laznis, e cila vinte të dyre në durës në harkun kohor të tre ditve, te kësa kishtë luetur edhe në mesjaf për kupë në dajtë të utës vendase. Pas në deshjes, tra njëri Laznis, Armando Cungu u shpre. Gjdo në eshi e ka vlerat dhe për momentin jam i ikzum për pikë që kena marrë dhe për recërin. Me që nështë nuk do t'isha kretë dakort për dështimi që thajnë kupë. Për mëndimin të më me ekipi nuk dështajnë kupë, lujti futbol, si i barabart, mos i përsëritën në dhe herë fjallë të trekat e ditëve për para. A, ah, oke, okay, dakort, këtu jam dakort. Si e shërë të ardhën e vlasnis në javët në vazhdim, pasi duket si keni kryuar një, një situatë qëtësie në tabene klasifikimit? Në fakt që të si s'ka kur futbol, si do që t'jesh, sa do pik që t'kesh, futbol e i që ditë që nëse ga bën një në leshe, apo dy, i thojnë gjesh pikë, mund të përfitojnë kullën shtarë dhe dhe nuk ka kur që të si. Dërko korabit, Gjertja Gjiu, u shpresë se skuadra e ti ndonë së u përpoqë, nuk mundi të bënd të më tepër, duke ndjerë gjithë një e më shumë rëzikun e rënis nga kategoria. E këshim përgatitur në, në deshim të tilë që të pak mos pësonim, edhe duke kaluar minutat, të pak të tentonim për të goditë por që unë të me një mosmarveshje të dy, dy një situatë që ishte edhe vitë ushme, por që janë gjera që ndodhin futbol, edhe duke ditë shokun psikologjik që, që skuat e pakalon, e patëm shumë të të reagonim. U përpojshem me, me ato mundësit tona, por që e, realisht vjen një pike dhe pranon që a qanë edhe limitet edhe them që është më tepër është, është dhe një ngërsh psikologik, sepse nuk është, nuk është pak që të luasht transfert, për të gjithdo javë, Dhe, dhe të bësh në qëtë mira, të ndëshkojsh pasaj nga episode, që një pjesë e futbolit dhe ne me qëtësi me qytet e rritë dhe reprenimit. një më vështirë për bëtë në bjetë për korabin, nuk e di mendim keni ju si të rënjëri i kësaj skuadre? Uh, Umbi të tila, nësë për themi se përëndo ndoshta blaznia nuk e koton vetën për të qenë në këto, këto, këto nivele për të garuar për në bjetë por që fakti që është në, është në vëndet e fundit klasikimit i bine si, si një ndeshe direkte dhe fakti që ne nuk mundëm do të mërnim një rëstat pozitiv këndë një rivali direkt, është, është realisht ajo që vështirësojët gogja bjetesa. Këtë fundjavë, Korabi do të luaj sërish në Niko Dovana për të përbalur këtë herë me të utën vendase në kuadrë të javës e 23 të Super Ligës. Kjo pra ishte edhe kronika e përgatitur rrëth takimit Korabi Vlaznia, fituar nga Vlaznia 2 me 0, uh, jeton, ndo që ndë përëndësimit e 2 trajnjerve, cungu i vlasnis dhe haqiu i korabit, uh, a mendoni se përfundimisht uh, uh, korabi thuaj se është i rënë? Në moment që lëtarët për dilin nga tuneli, po? unë të ndoshtë edhe sa tjetë, duke qenë se ishim afrë vëmër e diqka. Arjan Sheta ishë mbrojtë si i utës kishte një debat dhe konflikt me shefin e klubit. Dhe fjalët e tij ishin se nuk mund me Pse qëfar në doh, në anjë, të arrish me gjësin time. Se çfarë po ndodh në në dijenin tonë? Çfarë po ndodh tek te Korati? Atë e shaoj më një më vonë, një më pas, domthonë sot e shaoj vetë eh, mbrojtësi. Duke qenë se kanë probleme financiare, duke qenë se nuk kanë një sponsor, detyrimisht probleme do ketë dhe shefi i klubit nuk mund të bëjë gjithçka vetë. Le të në të drejtë kërkojnë paga dhe të kërkojnë ato të themin të paguhen para të shartbën. Patjetër. Por në moment që s'ka një sponsor, s'ka një, një një person i cili financon, problemet do të ndodhin. Dhe kryesisht financat janë problemi më madh i ekipit të Korabit. Është ndurë gjatë, është ndurë gjatë realisht Korabi dhe ku ishte financa, ë uh, qytet me qytet, ishte problemi lua, i stadiumit. E ka penalizuar besoi vetë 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 trajneri, vetë trajneri argjusa në konferencën përshtyp sa më falënderoj Teuton sa ç'na dha stadiumin dhe stadiumin të udhë edhe vetëm për kundrejt biletave që e ma, dëmën, e pamë vetë se sa tifoz ishim në... Shumë pak së shumë pak. Shumë pak së ali jo më shumë ishte për të bërë ndërë, për të bërë ndërë ekipet kërë abët që të vinin në që të stadium, që një që, korabi, për mm. më, të korabi, më, të korabi, të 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 që të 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 Pasimi dhe në fund të këti e, emisioni, e, e përsidet disa herë, e përsidet për për disa herë, po them që uh, edhe këshu kur vijesh një gjumë dhe ketë tre pikë sigurta, Kanë do dhe të uta kan me Elbasani pa tre vitesh, në që Elbasani ishte rënë dhe vjen fiton në 0-2 me gollet uh, Lamqës në Durës. Mosgat bëj ka fituar dhe Gamozi në Durës 2-0. Në do dhe kështu, nuk është për të avirë. është e qëditshme, por janë surpriza që futbol i një në rrugën e ti. Por, pra, mos t'i konsiderojmë tre pikë në gjepë. Jo, duke pasur pasur jush një të njerë, si Magani, nuk beso që do bi pre e dojë lele letat në gjumë për, për, për këtë ndeshë. E shkoj një ndeshët cila mund të fitohet, në, në mos temi me letësi, por që dhe me në tre pikë. Në të tre pikë të cilë do dhe nguja, dhe shumë të vyra për të dhe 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 kalendarin e ekipeve ekipeve të tjera, pasi më pas vin kemi themi kemi, kemi Laçin, kemi edhe ekipin e, e Skënderbeut, kemi Shkodrën. Edhe tre pikë me me klubin do të bënin shumë punë të utës. Atë jeton të falenderoj për pranin dhe për bisedën e zhvilluar në studio. Falenderoj për ftesën dhe bisedën e zhvilluar këtu. Faleminderit jeton. Të nderuar miq, unë ju falenderoj edhe ju për vëmendjen e kushtuar në këtë emision ku siç na keni ndjekur, isha me kolegun tim gazetar jeton regjmati me të cilin ndam disa mendime dhe opinione lidur me javën e fundit të Superligës, ku sigurisht fokusi ishte fitoria e të utës në vlorë ndaj flamurtarit. Unë ju lëtakim në emisionin e radhës dhe ratër natë e mirë. Natë e mirë. Jeton.